Bre. Nga djeta gjafë. Vallahi, po më bëhet qefi që po të shoh te dyert e mija. Hajde him dut. Jo, jam pa ngeshëm. Xhafer, s'ka më puna që herë përpjetë, herë te portë, herë te Ratku, herë te Kaçak, çka më puna? Vallahi, puna është fort keq. Edhe me të kallzu drejt. As unë s'muj me bo kurgjo më shumë. Qysh? Demek as ti s'po mundesh me bon kurgjo për mesën tonë, a? Bash qëtu është ai pështjellimi ma i madh. Ratku po thot, Ramizi e ka shkel marrëveshjen. Ose e ka vro, ose e ka nxon një gjanar. A në tjetrën anë, Ramizi po thot, që ajo qika u hup e nuk po dihet gjo për to. Qysh more hup? Qashtu, ai po thot, ose e kanë vro, ose e kanë nxon jesir gjanart. E tash, kjo a po i bjen që Ratku e paska prish marrëveshjen. Vallahi s'po di gjo as vet. E ty, çka po të merr menja? Kuna po i beson ti ma shumë? Ratkut, a Ramizit? O Sadri, edhe mu m'u ka turbullu kryt krejt. Kurgjo nuk po di çka tu bo. Aha. Ngo pro Xhafer. Se po du me t'i kthjell senet. Që tanë që po du me ta thonë, ta dish, veç ti je që po të kallzoj. Qika është shnosh e mirë. Qysh? Po, shnosh e mirë. Në shpi teme, te unë është. Po pse bre Sadri s'kallzojshe dje? U zatetëm te udha e madhe nuk kallzove. E qysh me të kallzu që ti as që u nale me ma dhanë dorën? E jo. E qysh me të kallzu pra, që ty as nuk ta murr menja m'u nale me ma dhanë dorën? Bile, as Ramizit e Mujës hale s'e kum çu xhevap. Pra njo ta dish. Ti je i pari dhe i vetmi që e din këtë punë. Jo. Jo pra. Me rëndësi ajo qika koka shnosh e mirë. Po, hajde, hajde i mrena ta qes një kofe. A di çka? Po shkojmë në han, se vallahi më ti lajm ma të mirë s'kom marrë. Hajde. Prit.